Eurodeputetja dhe njëherë është raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Crammon, e cila ka nisur vizitën e saj 4 ditore në Kosovë, ku ka folur për realizimin e ëndrrës së kosovareve. Për të lëvizur lirshëm në shtetet e BE-s, lëvizjen e lirshme me targa RKS dhe në territorin e Serbisë, masa ndëshkuese të BE-s e Kosovës, asociacione, normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë dhe tema të tjera. Viola von Crammon tha se ndihet e turpëruar për atë që qytetarët e Kosovës kanë pritur ka gjatë për liberalizimin e vizave, sepse si pasaj, kriteret ishën përmbushur që në vitin 2018. Sa i përket liberalizimit të vizave për Kosovën, ajo thas liberalizimi letëson disa gjëra duke mundësuar që se cili të ketë qasin e njëjtë në bashkimin evropian, por ajo që duhet të kryojmë është perspektiva ekonomike në Kosovë e që duhet të ketë nëzitin për vetë punësim dhe ndë punët të paguara mirë, tha ajo. E sa i përket vizitës e saj në Kosovë, Crammon tha se është takuar me palë të ndryshme dhe me njerëz të ndryshëm, dhe nga opozita dhe nga qeveria, duke shtuar se është një pamje paksa e përzierë dhe ka shumë rrugë për të bërë dhe ka një lloj niveli të frustrimit në kuptimin e gjërave që nuk po ecin në mënyrën që të duhet të ecnin. Ajo tha se niveli pjekurisë të demokracisë nuk varet vetëm tek stabiliteti i qeverisjes, por edhe të drejtat që opozita i gëzon. Në njërën anë është një gjë e mirë, ka një shumicë stabile në parlament, në anën tjetër, megjithatë niveli pjekurisë të demokracisë nuk varet vetëm tek stabiliteti i qeverisjes, por edhe të drejtat që opozita i gëzon dhe pastaj trajtimi se si ndërveprohet me opozitën, dhe në këtë pikë do të thosha se gjërat do të mund të përmirësoheshin, tha von Crammon.